Prandaj është i rëndësishëm edhe ky proces që po bëjmë. Prandaj unë i bëj thirrje të gjithë atyre që kanë rezerva, kanë kritika, mendojnë se mund ta bëjnë më mirë të punë, punën e përfaqësuesit të popullit, që të vinë dhe të thonë ja kush jam unë. Se është kollaj të flasësh duke parë. Është kollaj, e di Safedi. Safedi është trajneri më i mirë në botë. Si president. Po që e Safedi njërë ke stoli rezervë të bëjt trajnerin? Ndrysho. Po Safedi kur rria atje si president që është trajneri më i mirë në botë është i rrethum nga 300 trajnerë tjerë. Që janë edhe ata më të mirët, mas Safedit, kuptohet. Edhe që bërtasin nga shkallët e tribunës VIP, fut këtë nxirat të pasohet më shpejt, bohet më gol. Është kollaj, shumë kollaj, po shko atje. Kështu që dhe ata që flasin dhe realisht, mendoj se më të bëjnë më mirë, le ta gjenë kurajnë dhe të thonë, po, e unë jam, që duat vire të bëjnë pjesë skuadrës. Është e hapur dera. Ne kemi për të bërë një skuadrë me 140 persona. Ne sot kemi gjysmën e tyre. Ne mungojnë gjysma tjetër. Dhe jemi gati të zëvendësojmë edhe gjysmën e kësaj gjysmën që kemi nëse do kemi të tjerë që do thonë jemi ne më të mirë. Dhe nëse do t'jenë në gjendje që ta tregojnë me fjalën e tyre, me mënyrën si shprehen, me ato që thonë që janë më të mirë. Urdhë, hajdeni. Ne nuk bëjmë komisione. Komisione si që bërë i Luli. Që tani është bërë, është kthyer tani aty hajgare. Komisioni ta jep Saliu Stale. Komisioni thot këtë hiki, Saliu thot se ka ndorë komisioni. Komisioni thot këtë hiki dhe Saliu, Saliu thot s'më lu kush mu. Ne s'bëjmë nga këto. A që bëtërë pastaj nga ato votime. Keni kështë panu një një votim, hajde votoni, këzdoni, unë nuk ishte gjuni. Që të stojnë votime, të thonë voto, kë nuk do, unë se ishte gjuni. A pra, këshu bënë votime në partit, ne s'bëjmë nga këto fare. Ne nuk kemi asgjë për të fshehur dhe asgjë për të bërë sikur. Ne nuk bëjmë sikur. Pa tjetër që të gjitha këto kandidatura dhe i vlerësoj Partia Socialiste, dhe i vlerësojmë ne, nuk diskutohet, nuk do ngrem struktura falso, o do të kemi një grup vlerësimi në emër të Partia Socialiste dhe urdhroni, hajdeni, me shumë knajsi, me shumë padurim, me shumë zëmërgjërsi dhe me shumë dëshirë për t'ju hapë rrugën. Jam unë këtu dhe jemi ne këtu. Shumë faleminderit edhe njëherë për mundimin për të ardhur deri këtu. Edhe paq Zotin, paqi të madhin Zot, mos dëgjoni Monikën kur thotë Covidi se ekziston, shkoni në përkisha në për xhamia, se nuk ju lë Perëndia të infektohen. Është shumë e rëndësishme që ato pak rregulla, shumë bezdishme në fakt, unë kam bezdi të madhe, që sa po të mbyllë fjalën duhet të vë maskën, sa po dal nga shtëpia duhet të vë maskën, por nuk ka një rrugë tjetër. Nuk ka një rrugë tjetër për të ndihmuar dhe sistemin shëndetësisë që të vazhdoj të bëj punën e vetë. Se problemi kryesor me këtë mallkim është që nëse numrat bëhen maramëndës, s'ka më shtretër. Ne nuk duhet në asnjë mënyrë të shkojmë aty, ashtu si kundër unë nuk dua në asnjë mënyrë që ta mbyllim prapë Shqipërinë, që të mbyllim prapë bizneset, të mbyllim prapë punën. Prandaj ju lutem shumë të gjithëve, respektoni rregullat. Respektoni rregullat, vini maskën dhe keni shumë besim. Keni shumë besim që ne nuk jemi më të mirët, po më të mirë se ne nuk ka pasur, nuk ka dhe nuk do ketë. Dhe si pas meje, në 2021-shin jo, po si pas meje, dhe në 2029 nuk do ketë.
2029-ën do jenë bërë gati ata që po mësojnë me librat e Oxfordit, Cambridge-it, Pearson-it, edhe ata pastaj nuk do të presin platformat tona për të aplikuar, po do vinë, edhe këtë do gjenë aty, se mu s'do më gjenë, do ta marrin për para. Shumë falinderit.